Dëgjoj, zoti Burimi, po, nëse do të flasim për historinë e protestave në Francë, do të gjatheshim shumë e do tregonim në fakt historinë nga më të ndryshmet. Megjithatë, në rastin konkret flasim për 500 të rinj të arrestuar, 78 policë plagosur, gjithashtu sulmohet edhe banesa e kryetarit bashkisë së periferisë së Parisit. Nëse do të ndalemi tek ngjarja, por gjithashtu edhe tek ajo që frymzoi këtë protest, janë emigrantët, ë? Në rastin konkret, 17 vjeçari ishte i lindur edhe i rritur në Francë, po dhe që të flisim pak për përqasjen e francezve me emigrantët, qofshin edhe ata që në thojza janë të asimiluar. Po, shikoni, nuk mund themi emigrant, qasja francezve me një kategori të veçantë imigrantësh, ata që vinë nga Afrika, sidomos nga Afrika Veriut, me besim musliman, po, që konsiderohen si të pasimiluashim, sepse po thuash imigrant. Kënë në Francë një komunitet aziatik të jashtëzakonshëm. Së të gjemë një kinezët neve, asë vitamezët, asë laosianë. Po, zotë i Burimi, a e paraqitoi efektivi 17 vjeçarin? A u nxitua ai? A sigurisht, po sigurisht, sigurisht. Se ky është ai. Ishte pika që bëri që të derdhesh vazoja. Sepse para ti ka patur 13-14 trovërar të tjerë, me të njëjtin motiv, po, që nuk refuzuan të dalonin kur policia kryi kontroll ose gjatë kontrollit, i dhan gazit dhe u larguan dhe policia qelloi biles së fundit para pak muajsh u vran dy të tillë, mu përball si thua në qendrën e Parisit, la Conciergerie Feminine, që është pallati i drejtësisë. U vran dhe nuk u, domethënë, s'mund të bashosh dy të rinj shtim, ndoshta ishin nga periferitë, ndoshta kishin patentë.